Hajde me mu sot me dhon avatarin e 4 prej 16 që janë gjithsej në lojë. Që ndërën me neve deri t'ja shojnë të shtëpia fituesit fatlok. Hajde. Pjesëm qështu? A e kope? Emri është Besar Mustafa. Besar, Thërë, thërë. për hajrë të kuft, kire avatar 12 e ke fitu nga plus. Bravo! Për zgjedhën një alam në vetë haftë televizionit. E fitoj një djanë për Kosovë, që tash kena me shku me ja dërgu drejt. Këtu për Kosovë na kemi afër dy hapa vend. Shkojnë atje ja dërgojnë atjerën e gëzoft inshallah me familje. Je mirë. Qa bune? A je mirë? Qysh jeni? Vallai, Qysh na- ka lut? rahat, A mujtet? mirë. A ka të kështu televizioni më duket? Zoi si jeni, a jeni mirë? Qa bune? Çka lut? A jeni mirë? A për shebra aeroplan është. Shumë, shumë i mirë, Vale, shumë faleminderit. E gëzofshi o zot. Inshallah shini horë. Jeni shumë të sigurt edhe shumë të saktë. Shumë, Një shumë sa që- faleminderit. Një gjë që unë po të them kam qenë shumë skeptike, se nuk jemi mësu. Normal. Po, e, Edhe për neve është knaqësi edhe Goplusin ashta e keni po edhe në TikTok edhe na nuk nalem kurr konsumator mundohem me shpërblyn maksimum. jo faleminderit. E po më vjen edhe- mirë që u ardh në dur t'juve. Qyre kudet, qyre kudet, qysh i ka qelë krejt. Metoda ke fantastike. Ah, bes, që ka këtë qyre? Ka lënë hazër, veç e ka marrë kudin, cak, edhe ka kthy aty tash, kur vinë musafir të kja qatë. 100 kode i kom qu në start, tjera të 100 i kom qu ka gjysa muje që ashtu. Po edhe për para kom lue, me shoqni kështu do e hupshin vetë besimin, është terren, është kështu. Po sot ma ka një edhe zemra që ka me fitue. Shumë, shumë i rahat, shumë hapësirë, shumë komode. Më i me thonë sa pa nej, sa po më duket. Nuk më kënaqsh tu i gra pa e shit asnjë cent, 700 kilometra i bën. Kjo është një dhuratë shumë e mirë prej anës juve. Ju falenderoj prej zemrës. Qenka e vërtet edhe do të luj tash edhe une. Nuk ja dhova tash kodat këtij.